Për të mësuar më shumë mbi këtë peticion i cili tashmë ka nisur të zhvillohet, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë zonjën Eliona Shkreli, përfaqësuese e shoqërisë civile. Zonja Shkreli, përshëndetje. Përshëndetje edhe ju. Faleminderit për ftesën. Siç e tham, mbas protestës së dytë ka nisur që të firmoset pra në të gjithë Shqipërinë ky peticion i cili më pas do t'i drejtohet kryeministrisë. Sa qytete do të përfshihen në këtë peticion? Tashmë ka nisur nga Shkodra apo jo? Po, ka filluar dje nga Shkodra, është e vërtet. Kemi qenë në një pikë që ka frekuentim të njerëzve në pedonalen në rrugën Koli Dromeno. Do të jemi sot në një tjetër pikë, pranë urës së Bunës, është një tjetër pedonale që ne e quajmë pedonalja e Molos, edhe aty ka shumë qytetarë që bëjnë gjiron e darkës pas ditës. Nesër do të jemi edhe në Velipoj për të dhënë mundësi të gjithë qytetarëve që duan të nënshkruajnë peticionin. Ka filluar sot në Durrës, do fillojë në Tiranë. Është do të shtrihet kjo nismë në të gjitha bashkitë e vendit, në mënyrë që të gjithë qytetarët të kenë mundësi të vendosin firmat e tyre për atë nënshkruajnë këtë peticion. Më ka bërë përshtypje në Shkodër sepse nuk e prisja në fakt, kishte atë shumë, ne kemi marë diku të 405 firma vetëm ditën e djeshme, janë nënshkruar, kishte shumë të sidomos emigrant shqiptarë që kishin ardhur nga Italia apo vendet e tjera, që ishin shumë të gatshëm dhe që kishin dëgjuar për rastin, dhe kishte interes shumë. Për të mos thënë që kemi edhe peticionin online, është vënë në dispozicion për ta nënshkruar për të gjithë ata shqiptarë që nuk ndodhen këtu, por që mund të jenë jashtë shtetit. Po qartë. Zonja Shkreli, sa firma janë mbledhur deri më tani? Sa firma prisni që të mblidhen në të gjithë Shqipërinë, e sa thatë? Në fakt, unë mund të flas vetëm për Shkodrën. Në pritshmëri tona nuk diskutohet 50.000 firma. Mund të jenë edhe më shumë në të gjithë Shqipërinë, nuk e di, por në Shkodër, duke par këtë interes, sepse e llogarisim që kjo nisëm, që do të qëndrojë rreth 6-7 ditë, besoj, vetëm në Shkodër, në qytetet e tjera, sigurisht janë të tjerë që e organizojnë, është një organizim nga fronti i shpëtimit të Shqipërisë, ku janë pjesëtar, ku janë marrin pjesë aktivistë të shoqërisë civile, të cilët janë kontaktuar në të gjitha bashkitë e vendit, dhe vetë në Shkodër besoj, nuk e di, mbi 3.000-4.000 firma besoj me këtë ritëm që kemi parë dje pas dite. Qartë, ju folët pak më parë edhe për peticionin i cili po zhvillohet njëkohësisht edhe online. Çfarë mund të themi mbi organizimin e ti? Është organizuar tashmë përmes rrjeteve sociale, çdo kush ka mundësi të plotësoj linkun e peticionit online, dhe që sigurisht pastaj do të bëhet shpërndarja përmes Facebook apo Instagram, të gjitha këto rrjeteve sociale, për t'i dhënë mundësi çdo kujt, edhe atyre që janë jashtë, që kanë dëshirë, por nuk mund të jenë prezent në Shkodër, Tiranë, Durrës, në qytetet e Shqipërisë, në bashkitë ku do të zhvillohet, kanë mundësi edhe online ta nënshkruajnë. Pra, këtu mund përfshihen gjithashtu edhe shtetas të huaj, të cilët e firmosin këtë peticion, apo jo? Besoj e rëndësishme është shqiptarët, por pastaj se kush do ta firmos, do të mbetet ndoshta mund të jenë edhe shtetas të huaj që duan kanë dëgjuar për rastin, edhe ka patur jehon edhe në mediat ndërkombëtare rasti, kështu që se jo, kushdo që ka dëshirë, ka mundësi të firmos peticionin. Qartë, ju në përmjet këti peticioni kërkoni shkarkimin e dy ministrave, për gjithashtu edhe shkarkimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë. Nëse nuk ndodhë diçka e tilë, në basi të pareqisë një peticionin në kryeministri, qëfar do të ndodhë më te? Ne, të më thonë, nuk filluat gjithçka nga protesta. Tashmë është peticion, jemi dedikuar krejtësisht peticionit. Do të shohim firma që do të mblidhen, pastaj nëse nuk do të ketë reagim, do të shohim pas mbledhjes firmave të peticionit, do të shohim hapa që do të ndërmerret në pas. Por që jemi të bindur
që në kërkesën tonë për shkarkimin e dy ministrave përgjegjës dhe drejtorit të përgjithshëm të politikës së shtetit nuk mund të vazhdohet më kështu, që të ndodhin krime, ndodhin kjo ngjarje që ka qenë vërtet çështje dhe që është përjetuar maksimalisht të gjithë Shqipërinë dhe të mos marrin ata që kanë drejtësi morale, sepse ok, dënohet autori, është e pranueshme që ky person, i cili ishte edhe funksionar i policisë së shtetit, të marrë përgjegjësinë vetëm ky. Ku janë ata të tjerët për gjithë kryesorë të ministrat, sepse dalin ton, kanë dalë të tënë, sigur të është sezon turistik fantastik në të gjithë Shqipërinë, por në fakt realiteti ka qenë ndryshe, se dy rande më të përshëra, ndodhi që e njëjta gjë ka pasur se fatmi ishte fjalë si me vajzën 7 vjeçare. Por ne kemi parë, kemi dëshmitarë të tjerë qytetarë, që gjetin kafet, ka lëvizur lirisht, por edhe vitit të kaluara, të kaluar e nisim pra lëvizurin e vendosur lehtësimi për të mos kaluar të shuese. Dhe nuk është parë rasti për rasti i vajzës 7 vjeçare, që të bëhej dhe shkaktar kryesor është fryshë shkaktari kryesor. Por, ka përgjithësia dhe ministri, sepse masat në kohë. Ngjarjet e cila kanë ndodhur dhura dhe vjet, kanë kaluar gjithë të skafes, nuk është marrë asnjë përgjegjësi. Pastaj, i çojmë të gjitha kushtet, nuk kanë kërkuar bregdetarin dhe të gjithë janë bregdetare. Ku çka kushte më plotson këtu? Për të folur për çmimet e për të tjera të tjera, prandaj dikush duhet të jap përgjegjësi dhe duhet nga lart. Përgjegjësia nga lart. Po, zonja Shkreli, të falenderoj për këtë bashkëbisedim në Euronews Albania. Të urojë gjithashtu sukses në këtë nismë vërtet për të vlerësuar.